Unë mendoj që ishte ndeshje cila mbas edhe programi që ishte planifikuar për këtë ndeshje edhe disa prurë e disa lojtarëve, mbas e informacioni që ishte edhe brenda stafit teknik, tje që shumë lojtarë kishin probleme mbas me klubet. E kemi thënë shumë herë që ajo që performancë e mirë që bëri kombëtarja në eliminatore, kanë qenë edhe aktivizimi në për klube. Natyrisht, bashkimi me drejtë thotë që formacioni, sepse maksimalia e ngarkesës fizike merret në një ndeshje, kur një lojtar los 90 minuta. Në këtë ndeshje ka dhe një specifik tjetër. Po të shikosh me skuadrat e Amerikës Latine, futbolli shpejt, forca eksplozive, teknika në lëvizje, janë karakteristike e këtyre shteteve. Kështu që ne nuk mund të përballohemi. Atëherë kush është marshi i ekipit kombëtar në këto momente? Është ajo që tha dhe Silvinho, që lojtarët cilët do janë përbërë e skuadrës kombëtare, do janë ata që do kenë intensitet nga fillimi deri në fund ndeshjes. Kjo i mungoi kombëtarës tonë në këtë ndeshje. Mendoj që dhe vendosja e skuadrës në disa reparte mbase nuk doli atje ku duhej, 25 minutat e para ata bën një pressing jashtëzakonisht fort, patën një qarkullim topin me dëndësi, që nga ana psikologjike nxjerr jashtë loje skuadrën tonë. Këtë e pranoi edhe trajneri, kurse në pjesën tjetër mendojon 30-40 minuta u futëm në ritmin e lojës tonë, por ishim shumë larg portës. Ajo që është më kryesore për momentin e ekipit kombëtar është finalizimi, dalja ke goli. Goli është ai që nxjerr nga ana psikologjike skuadrën për të kapur një rezultat mirë.